Mirë se erdhët, mirë se erdhët në shije shtëpia ju përshëndes nga do që po na ndiqni si gjithnjë, ne jemi në transmetim direkt në televizionin Klan. Do të vijojmë një herë me përmbajtjen që ju të shihni se çfarë do të kemi për ditën e sotme dhe më pas të vijoni të qëndroni me ne deri në minutën e fundit. A duke ju uruar mbi të gjitha muajt të mbar, duke qenë se kemi hyrë në muajin prill, data 1 sot dhe uroj të mos ju gënjein se fillon fantazika më të ndryshme të ka në datën 1 prill dhe ndonjëherë nuk shkon dhe aq mbar me disa histori të paktën që un kam dëgjuar nga miq. Mirë, shkojmë tek përmbajtja. Lexojmë më një herë, cilat do të jenë recetat e zonjës Vjollca, veçanërisht ato që ne mezi i presim. Receta e parë do të jetë tort me marmeladë dhe marmeladë lule shtrydheje. Më falni, ndërsa receta e dytë do të jetë tortilla me patate dhe perime. Syt drejt lurës, përse duhet ta vizitojmë një prej parqeve më të bukur kombëtar që kemi, në fakt ka të reja nga lura dhe do të zërë vend një pjesë të mirë pra të minutazhit edhe në pjesën e dytë. Johnny, Romina, shkëmbejnë trëndafilin e fundit, detaje rreth historisë të dashurisë që sapo ka filluar. Do të shohim se si do të jetë kjo javë në fakt, si ka qënë për çiftin, veçanërisht për Johnny, ne që do të bashkohet me ne. Ndërsa Romina, sapo na ka njoftuar, jo më largë se 3 minuta më parë, që u sëmurë sot, ndoshta nga që është data 1 prill, po sikur ta mendojmë kështu, mos na e ka bërë ndoshta si rengë, ose mund të jetë vërtet sëmur, ose mund të ketë ndodhur diçka me çiftin, do ta zbuloj unë me Agidën që do të jetë sot me ne. Kur të jetë Johnny në studio, të marrim vesh se çfarë ka ndodhur, mund të jetë ndoshta edhe fakti që akoma nuk janë mësuar me televizionin dhe nuk e kuptojnë shumë mirë se çfarë do thotë televizion dhe përgjegjësi. Megjithatë do të bisedojmë me Johnin. I bie përgjegjësia Johnit sot te jap llogari. Shkojmë tek zonja Vjollca. Surpriza dhe saj, çdo ditë ka edhe atë, kjo gjendja gri nuk është më e mira për mua, e kundër ta funksionon me ty, e di. E parti që unë gjithë të ditë jam në humor? Je në humor, e vërtet, është ta mam gëllë të vjeshte, zoja Vjollca. Po, ta mam ditë vjeshte, edhe pse jemi në pranverë, ku kalon këte nga lana, njërë ato lullet që kanë filluar të qedin, po. Por me këtë kohë në shiojnë më shumë. E, lumë ti, zoja Vjollca. Do bëjmë sot një mbëlsirë tort, mund ta quajmë me marmalat. Zgjedhja për marmalatën është atë çfarë preferoni ju. Unë, me që kemi bërë këtu me lule shtrydhe, tash po e bëj me lule shtrydhe. Pra ky është ai receti që kemi bërë me këtu. Sa i mirë del. 3 kokra vezë. Në një tas, shkalla vështirësisë 0. Sa na kapin këto 3 gishtat krip? Ja. Ja dhe i qikë se mësim betë të atëri. I largojmë, heqim dhe kripë, 150 gram sheqer dhe një pako sheqer vanilje. Të gjitha këto i trazojmë me rasën këtë vut, diri sa sheqeri të shkri, zgjidhe një sheqeri, tjeti mirë, plus tjeti hollë. E rrisim shpejtësim, dhe ngjyra nga e verdh do filloj të zbardhet. Fillon të zbardhet atëherë kur sheqeri fillon të shkri. Ndërkohë mund të lexojmë bashkë për bërësit, me qënë se kemi pak minuta në dispozicion sa të bëhet gati veza me sheqerin, lexojmë se çfarë na duhet. Atëherë sot, për tortën me marmelat lule shtrydhe, do ju duhen 3 vezë, një lukë qaj vanilje, pak krip, 150 gram sheqer, 120 ml vaj vegetal, 150 gram kos, një pako pluhur pjekës, 290 gram mjell,
300 gram marmelat lule shtrydhe. A, dhe 30 gram ar kokosi për dekor. Shumë interesant. Shumë mirë. Pra, ne kudo marmelatën. Të gjithë e kanë marrë vesh që ne e bëjmë ke pajisja e bukës këmbuk. Vendosëm sheqerin dhe lule shtrydhe të prera në copëza të vogla, pa asë një pik vaj. Dhe urdhëroj, shikoni që marmelatës vërë? Speciale. Që ju lueni bukën me gjanë, e lueni dhe si për me një qikë reqenë, dhe nuk është nevoje që të bëjmë 5 kg reqenë si që kemi bërë njërë një kohë. Do të mjaftoj një kuti, sheqerin e keni ndorë vetë, 200 gram, 150 gram, si të doni ju, njërë një kohë për ato që duan të arruajnë e bëjnë aqësa sheqer dhe lule shtrydhe, po, vendoseni se ju rezulton pak i lëngshëm, përsërit edhe një njerë procesin nëse keni gabuar ju gjithmonë, dhe marmalata reçeli është i përsosur. Marzhet e gabuarit është tepër i ulët duke qenë se thjesht e programon. Kaq sa folëm ne për pajisjen këmbut, aq punë duhet. Sheqeri këtu u shkri, shikoj si u bë. Nëse bëhet kështu siç jam çakiz, jemi në rregull. Tani do të hedhim këtu një gjysmë gotë vaj ose 120 ml vaj. Duke rrahur dhe duke vazhduar, pra, veza dhe sheqeri, jo vetëm që shkriu sheqeri, po veza e dyfishon volumin e saje dhe, si që thamë, uzbarë. E eqin, që sa pas tërpunon, kur ke pajisjet e dura në shpi, asë nuk lodhesh dhe sigur, që ku ka arke mbut, unë jam humor. Je në të rëzin të ndë e shion procesi negativit. Nuk lodhe, s'kam shumë emocione, se jam e garantuar që këto pajisje ma bëjnë brumin recetën, që farë më duhet mua, ashtu si që duhet. Po, ja, sa e thjesht. Tani këtu marim plurin pjekës, e hedhim tek mjeli. E trazojmë pak. E trazojmë? Pra këtu janë, po, këtu janë të gjitha produktet e lëngshme. Dhe tani filloj, edhe e hedh pak nga pak, mjelin këtu. E ullim qika të. Bravo. Ma i të mjeli mua, se nuk duat bësh pisti, po bëra pison kam për parsen. Shumë bukur. Êshtë e prapë? Nëse ne do të kishim një brumë të trash, janë elikat në formë spirale, që e bëjnë brumin shkërqyshëm. Po, sepse kjo rase ka dhe elikat e tjera, ju vërë thonë të shkoni madje edhe në Instagram dhe të pyesni nëse doni për çdo pajisje që shihni edhe këtu. Ju thash edhe gjatë kësa jave për vijoj ta kujtoj që deri në datën 3 prill keni ulje. Deri pas nesër. Po dëgjoja një emision në radio edhe po bëni një pyetje shumë interesante. Cila është ajo gënjeshtër që do doje të ishte e vërtet? Edhe njëri për shembull u përgjigj. Ja, mos ma hidh të gjithë se kam më shumë mjell. Mirë. Njëri për shembull tha, Shqipëria nuk është e varfër, tha. Një tjetër tha, nafta ul. Edhe lloj se përgjigjesh të këtij lloji, sidomos të lidhura me krizën e çmimeve, sikur të ishin të vërteta. Në bukur. Që mos të na mbeten e likat me brumë. Fillojmë edhe e ngrim gradualisht dorën lart. Deri në maj, absolutisht as një çik brum. Në rregull jemi. Pra, duhet të jetë një brum që të rrjedhë lirshëm nga ja, spatula, diçka e tillë, jo shumë i trashë, se do bën një soj si ato. Nuk e di ato ëmbëlsira se mos para i blej ëmbëlsira në treg, se që janë ca ëmbëlsira të vogla si pende spanjë që ka në i krem ose reqel brënda. Ashtu do t'je dhe torta. Së poja them emrin në di emrin, po për shërë reklame. E mirë, ma thuaj më vonë që ta kuptoj për këpët fjetë të mamë. Ose kur ta shosë përfënduar. Tu kisha 300 gram, kisha një qikë më shumë mjell, gjithse këtu ka 290 gram, edhe jemi në regull, okej. Për të qënë preciz.
Letra fino na bën shumë punë në këtë rast. Kam bën letër fino këtu poshtë. Anët i kam lyer, jo se s'mund ta vë dhe anët. Po me që tavën e kam të re, shpresoj që mos më... Hedh gjysmën e brumit këtu. Mund keni dhe tavë rrumbullake ose katrore. Gjysmën e brumit, ha? Shumë. Në ekran kishim edhe këndin fino, pa tjetër, letra e pjekjes është të kësaj marke, ashtu si çdo produkt tjetër që ne kemi në kuzhinën tonë, këtu në shi e shtëpije që besoj nuk mungon as në kuzhinën tuaja. Tani do të hedh reçel, jo këshu uniform, po këshu në mënyrë të çrregullt. Apo s'ka dalë kjo reçeli aq i mirë? Është një nga gjërat që pëlqejmë më shumë tek pajisja e bukës Kenwood. E bën reçelin super të shijshëm. Nuk ka brumin e petullave. Për asgjë. Vetëm se frut sheqer. Brumin e picës. S'po them pasaj për bukën. Atë e kemi parë. Sikur kemi një gjyshe në shtëpi që na i bën bukën për ditë të ngrohtë. Se vetëm gjyshet mund përveshin lërët e ta bëjnë bukën për ditë. Po, e vërtet. Si puna ime. Edhe unë gjyshe jam. Shumë bukur. Tani marim një stikadent. Edhe do regulosh ose një shkop, po. Që të shpërndahet kudo në për brum, do shtë. Bravo. Dhe më pas bësej do shtosh edhe atë brumin e dytë, që unë duat aprovoj në fund të këtasi. Po do të hedhë edhe i qikre qelë, ty atje. Jo duke quar dorën deri në fund, po ja. Egzon, të lutem, është shumë rëndësishme kjo, nuk e di apo më shofin kamerat nga lartë. Ja. E pra? Du që duhet egzoni. Egzon, ja. Pa e në gjeshur deri në fund, se na shkon reçeli në fund, ja. Ve për arti. Picasso, mos volë. Tani hedhim brumin e mbetur, duke mbuluar këtë pjesën e reçelit. Mos u mërzit, Katerina, se siguro që do të lodhe ty. Një lug vetëm. Gjelle apo kafe? Edhe kafe. Edhe gjelle. Pranoj edhe ashtu. Nuk ka gjë më të shijshme se ai brumi i ëmbëlsirës. Ja, po ta hedh edhe një lug reçele, do? Po, po jo. Nga fundi e përzijej vetë, po ashtu. Po ta lek të në cep. Mirë. Ashtu. Hajde, se më duke se po i bënd fala dietës. Po se hëngre live, kujdes se më zbërsh fustanin pis. Unë, këte baroj direkt. Live, ha? Po. Po, shumë buku. Që ta din, kam visa që, jo se kam bërsh shumë brumë, po e lë kastile për Katerin. Auq. Jo, realisht është një ka gjërë të preferuar atë në familja. Me sheqera, ka shkrir sheqeri. Vazhdoj me gëzon, këtu. Sa e mirë ka dalë. Në shishëm? Shumë. Të lumë shinduart. Tani, për ditë shtune, që janë gjithë pjesartë e familjes në shpi, a që më tej për kur po bje shi, duhet ditë shka këshu për të lagur gojën. Ua, pa jo është perfekt për atë kakaonë në nxehtë pas dite, që unë e kam shumë shepë. Po dhe në mëngjes. Në mëngjes me një gotë shumë është ose me një lëngë portokalli. E gjenë adresën vetat ose me qaj shoqërojnë? Unë po them për vete. Ti po flet për vete. Ti po i unë, do po thot, ja bëj zborin në këtë formë. Vazhdojmë përsëri me këtë stikadentin. Ja. Ky është shkop shishe bapi, ja? Mrekullisht e mirë. Zemë Vilca, mund të shojmë recetën kur të thua shtip, ti është për një kujtë. Ka që ishte? Ne tani fura, jo për këtë kek, për këtë ëmbëlsirë, po për çdo lloj ëmbëlsire, do tjetë e para ngrohur gjithmonë, kur ëmbëlsirat këtë hyrë në furë, apo byreku, apo çdo gjë, do të këtë arritur temperatura 180 gradë. Do më thënë, ne e gradojmë, ajo jep një sinjal, që tani është okej, dhe atërë ne do të avendosim, jo në për para. Ndryshe, nuk realizojmë do të pjekin e duhur një, dhe atë fryrje në këtë adion. Dhe është kush që për 15 minuta, Katerina s'do të hapi furën, se... Filojnë mbledhje dhe fjalime pas të. Nuk e bëja të punë. Ja ta vendosim në furë.
Dhe lumshi nduart, duket shumë, shumë, shumë. E shtypim këtu lart, dhe këto lika dalin vet. Kjo është e pastër, ato vetëm i lajmë. E mbaj si sytë e ballit. Ja dhe likat, kur ne kemi një brum, që është brumi i trash dhe na mbetet për shembull brumi aty tek ajo zgavra, këto e rrotullojmë brumin shkëlqyshëm. Jan pajisjet në të njëjtën kuti. Mirë, unë do doja që të na ndihmonit pak me recetën edhe një herë tjetër për të lexuar përbërësit që do t'i duhen të gjithë atyre që po na ndjekin, nëse kanë vendosur që ta përgatisin këtë tort me marmeladë lule shtrydhe. Përbërësit janë 3 vezë, 1 lug çaj vanilje, pak krip, 150 g sheqer, 120 ml vaj vegetal, 150 g kos, një pak omplur pjekës, 290 g miell, 300 g marmeladë lule shtrydhe dhe ar kokosi. Prafërsisht 30 g që është për dekor. Pasi të piqet shtohet ara e kokosit? Po. Do ta lyem një çik me marmeladën. Me pak marmeladë sipër kur të piqet mirë. Dhe më pas do ta pudrosim me ar kokosi. Po. Shumë aromë mirë. Unë kokosin nuk ja futa sot sepse jo se s'kisha, ja u nxjerr tani që kisha, po kur e kam përgatitur në shtëpi kam bërë pak kos. Është shumë mirë. Tan visat le ta bëjnë si të dëshirojnë. Mund edhe të shtohet, mund edhe të hiqet. Këtu zonja Vjollca na ke bërë një supë. Po. Për aty beba, vetëm i kam vendosur përbërësit për të zjerë. Tani Katerina, supën do ta kthejmë në krem. Çfarë kam vendosur? Ta shohin edhe anvisat. Kam vendosur karrot, kam vendosur lule lakër, kam vendosur dhe kungull. Lule lakër e vogël, një karrot, jo e vogël, po mesatare, edhe një kungull dhe tani do të bëjmë një supë krem, jo shumë të trash, konsistencë pa kemi ndorë vetë, mund të hedhim vetëm perimet dhe pasaj lëngun si pas dëshirës, po, vet, po. Po, nëse e duan për një fmi të vogël, mirë është që të hedhim qikë më shumë lëngë, vazhdo. Është ideal për fëmijët. Ta edhe në shpejt e shpejt. Në rregull. Se kam hallin të se më bësh pisë. Jo në këtë rast, unë përfitoj dhe them numrin e telefonit edhe të çmimi. Ja një tjetër mënyrë që ne donim t'ju atregonim, ashtu si që në fakt e kemi thënë me fjalë, që Nutribullet ju mund t'a përdorni edhe për suprat e ngrota dhe të mira, për të veshlit tuaj po e po, por edhe për vete kur doni ta shndroni në një supë kremoze atë që ju keni përgatitur. Kështu që keni Nutribullet, mjafton besoj zonja Vjollca aq. Unë këtu kryesisht kam hedhur perimet, këtu ka dhe një qik lëngë, por nëse ju e doni akoma më të hollë, ka përsëri dhe perime dhe lëngë këtu. Ka një mas, ë, Katerina? Mbyllet, janë thikat aty, mbyllet shumë mirë, hermetike, nuk ndodhe asgjë, thjesht mjafton të shtrëngohet mirë, e vendosim këtu. Unë e ke vënë prizë do një vëllë, se se pas jo, kam në prizë. Ja, ku kry. Dhe thjesht e shtypni, jepni një rrotullim shumë të vogël thjesht që të fiksohet. Dhe për më pak se 30 sekonda supa është gati. Nuk ka nevojë për asgjë më. Nuk ka nevojë të kalojt as në sit. Ja kaq ishte. Ajo është fiks. Mendoj unë ja hidhe në pjatë dhe mendoj që konsistenca është okay, ideale, është shumë në rregull, po, tamam ideale. Ja, shikoj, tamam krem. Kjo është krem. Nëse do të ishte më e plotë, atëherë do të ishte purë. Sa e mirë ka dalë. Mjafton të hedhim aty një lukë çaj vaj ulliri dhe supa është e kryer. Të shërbehet më një herë ashtu e ngrot, se do i shijoj veçanërisht të vegjëlve që ato i kemi me shumë merak, të mos u mbetet. Dhe që nuk marrin vesh fare se çfarë ka aty brenda. Edhe kjo është e vërtetë. Emri supë. Numri i telefonit ku ju mund ta porosisni Nutribullet është 069-944-2425. Nutribullet që ne kemi në Tryez është ai me fuqi 600 watt i cili kushton 99.000 lekë të vjetra. Keni gjithashtu tek Kenwood edhe një version tjetër i njëjtë, por me fuqin pak më të ulët, 500 watt. Ai është në çmim gjithashtu më të ulët, 80.000 lekë të vjetra. Nutribullet që disponon Kenwood është Nutribullet origjinal.
original, jo si imitimet që gjënda në treg, kështu që të jeni të sigur që po blini produkt shumë të mirë dhe cilësor. Shëmbuj përdorimi, keni parë këtu në shi është pje pa fund, më i fundit pra është ky, i supës kremoze, që do të bëni gati në pak sekonda dhe do të shioni të mdhenjët vegjel. Por, mos arroni, ju mund të bëni edhe smoothie te për të shishëm dhe të shëndetshëm, që të merni të gjitha vlerat e atyre frutave, perimeve që do të vendosni, të gjitha produktet që ju do të vendosni, qoftë edhe arroret, për t'i grirë dhe për t'i bërë të gjitha një krem fantastik. Nxitoni dhe përfitoni, deri në datën 3 prill keni ulje. Tani, unë kosin, tek ëmbëlsira nuk e hodha me dashje, sepse kam provuar dhe më rezultoi shkëlqyshëm. Por dhe një luk kos këtu, do të shkonte jashtë masë. Perfekt. Mund t'ja hidhësh tani edhe një çik vaj ulliri. Ja prap vaj në ulliri, ja ku është zonja Vilca. Këtë kosin mund ta trazojmë edhe me një çik hudhër, dhe del. Shkëlqyshëm. E bukur ideja që ta bëjmë edhe me vaj ulliri kosin. Po po. Supat me kosti pëlqen shumë. Më çon mua me foto. Lishtë janë të mira. E njëjta gjë, kaq ishte. Pa miell, pa gjë fare, ha? Perfekt. Edhe pa patate. Është kryesisht vetëm perime, lule lakër, karrot dhe kungull. Po. Por ne sot bërëm këto. Një ditë tjetër mund të vini perimet që ju pëlqejnë ju. Çfarë preferoni ju? Dikush nuk e do lule lakrë. Madje mund të shtohen edhe copëza pule apo copëza salmoni që janë shumë të shëndetshme dhe nutribullet i grin për bukuri. Ja një mamë re. Një mamë re, thallë ka mund të rëkohë. Për ditë këtë punë ka mund. Mirë, zonja Vilca, shkojmë në publicitet? Pa tjetë. Shkojmë në publicitet, takohemi për pak minuta bashkë në shijë shtëpi, vijoni që ndroni me ne. Jemi për sëri bashkë në shijë shtëpi me zonjën Vilca. Do të vijojmë të sillim recetën e dytë. Kemi përfunduar një ëmbëlsir kaq të mirë, të shpejtë dhe të thjeshtë, e cila është në furrë, e tani do të vijojmë me recetën e dytë që është e kripur dhe ajo që mua më tërhoqi vëmendjen e para është fiks. Një nga produktet dhe një nga përbërësit që ne do të kemi si pjesë të kësaj recete. Nëse doni që t'i lexojmë që në fillim të gjithë, i lexojmë të gjithë përbërësit, t'i prezantojmë? Po, i lexojmë. I lexojmë, i japim një lexim atëherë. Dhe shohim se çfarë do të na duhet në total për këtë recetë. Këtu kam edhe nutrinun. Atëherë tortila me patate dhe perime të tjera është 1 qep, 3 patate, 1 kungull, 1 spec i kuq, 1 spec jeshil. Ja kush. 150 gram vizele, 150 gram shorzo, kripi per i zi, do na duhen 6-8 vez dhe vaj ulliri. Ja ku jemi. Më dolën djersët, ha? Kush më ka marrë tash grirsen e qepës? Jo, se unë nxora e vura aty. Shikja ndim ata, kjo gri me gri, në qintere këtheva kokën, po s'ka. Nuk shef mëndja. Shef mëndja, se mëndja ma kërkon të këtu sipër. Ua, grishësja qipës. I rash tre herë tavolinës. Me ndot kishë fillu emisioni, e të kishë i grishësja qipës që këte. U, bubu, nga kap të gjithë paniku. Jo, për që, po, ka shpejtësa e bënë kjo? Jo. Do në mërë të kohë prerja e qipës vetë. Le prerja. Po kësha alë se do filluaj do qaja. Po dhe lotët. Arova dhe kjo është detajrë. Aty gjithë sekreti. E ndezim qikë të Katerina. Edhim dhe qikë vajën dhe ma ta. Po. Dhe. Jo sytë këtu, ja. Baroj. Në vëllë sa nuk e di se sa do... E si mos ja di vlerën në këtyre? Po, shumë fare pak, për arsye se... Edhe pse do t'i gatuajmë, ne unë do t'i kulloj për sëri dhe në dyrën. Do t'ja heqë. Edhe ujrat që më të nxjerrin perimet. Do të bëj një tortilla jo vetëm me patate. Sigurisht, përbërësi kryesor për të realizuar këtë recetë, që është recetë spanjolle, është patatja. Por mund ta bëjmë thjesht me patate dhe me qep dhe vezë. Është një nga përbërësit prap kryesor dhe veza, por mund ta bëjmë dhe me perime. Dhe vezët janë jo sipas dëshirës, po sipas pjesëtarëve të familjes që kemi ne. Për shembull, nëse ne do të bëjmë një tortilla, masësia është kaq. Por në familje kemi dy bashkëshortët edhe një fëmijë. Atëherë do të mjaftonin dy vezë
të mëdhenjt dhe nga një vezë të vegjlit. Pra 5, do të hedhim 5 kokra vezë. Nëse do të bëjmë për 4 persona të rritur, atëherë do të jetë 8. Nëse janë për 3 të rritur, atëherë 6. Pra 2 për 3. Prandaj nuk e kam dhënë numrin eksakt të vezëve sepse kështu varion veza në po. Edhe të numrit të personave që konsumojnë. Do të nxjerrim 2 tigan përpara, do të hedhim pak vaj. Këtu do të vendosim qepën dhe do të vazhdojmë pasaj me përbërësit e tjerë. Do në dhjerë 2 lukë druri, se do më ndimosh që Katerina. Po, zë një vëllë. Egzon të lutem, shikojnë qik atë ëmbëlsirën që nuk i kam hedhur kos. Po ti, shikë si duash, po unë duat më nxjerësh në ekran. Kështu që... Se qesha. Ja, këtu patate, 3 patate. 3 patate... një qik më të mëdha se mesatarja. Jo ekstra të mëdha, por nga që jam prejrë shumë hol, edhe mund t'i zjeni për në një nëzitim, i jep një valë, edhe dikushë do t'a gatuaj shumë shpejt, edhe mund t'a zjej dhe mund t'i hidhim dhe të zjera. Këtu dhe patate do t'i kalojmë si në skuqe. Këtu tek patate do t'i vendosim edhe kungullin, po një qik më vonë, në basit t'jetë larguar lakështira e patates. Kam vendosur këtu kulesën e makaronave. Do t'i vendos një tasë poshtë. Dhe si gjithmonë, përqyrtoj që nga fix ku mund të zgjidhni produktet asaj shporte pa fund, pra në market, keni këndin që smungon asnjë nga llojet e fix. Zonja Vjollca këtë herë ka zgjedhur shorzo dhe është pikant si shije. Është pikant dhe pse shorzo është i vetmi salam, mund të ketë ndo një tjetër, po jo çdo salam mund të vendosim në tortile, që jep një shije absolutisht të mrekullueshme duke e ndihmuar dhe jo vetëm shija, dhe aq fare pak pikante, po aromat me të cilën është gatuar ky salam. Ky lloj salami, po, shumë të mira janë. Unë dje bëra një risotto dhe përdora pancetën fikse, është produkt që unë e marë pa tjetër në shtëpi, sepse pak i shtojoj ndo një përpudhe vezës në njëherë për një mëngjes të bolshëm, da pak tu e pak atje dhe bënd disa vakte shumë të mira për ati ke paku e kisha fjallën dhe unë një spec kemi këtu jeshim një qep, pra mos të kushë së kemi asgjë në shtëpi, s'kam asgjë sot zdi çfarë të gatuaj. Një spec i kuq, një spec jeshil, mund të mos jetë ndonjëri, bëj 2 jeshil, s'ka problem. Dhe një qep dhe një dorë 150 gram, ja gjysma e kësaj kupe me bizele. Ato i ka urdisim dhe një qik, më pas do të hedhim bizelet. Këto bizele janë të ngrira, po është koha tani që kanë dalë bizelet, kanë dalë qik shtrejnë, por do t'i bjeri. Shmime. Këtu kemi një kungull, pra, 3 patate gjithi kemi në shpi, se ndo njeri lëm patate edhe të nambi në shpi, mos i dim. Ja. I presim shumë hollë, jo të gri, edhe mund të grien, po e prera hollë, ose nëse përtoni që ti ka urdisni këtu, zjejni dhe jeni në regullë. E lëm i këntasat, mbeti vetëm kripa, vezët. Pani këtu janë 20 veta, kështu që unë do të bëjt 8 kokra. Mund të përfundojmë, po pjekja pasaj, se do bëjt e trash, mund të bëjmë edhe të kohë fare me një vezë, mund të përfundojmë në tigan, mund të përfundojmë dhe në furë. Unë me letrën fino, basi të mbaroj, do kap do rezat. Mirë, dhe të avendosë në furë në temperaturën 180 gradë për së ditë. Veza, aty ku ka kontakt me temperaturën, nuk duhet në shumë se 180 se në nëzijet. Po, po thuaj se 50% të punës do të ambaroj këtu në tigan. Shumë bukur, hedhem dhe bizelet këtu. Trazojmë.
Edhe ngjyrat i ka të bukura. Edhe shihet do ketë plot. Shumë fare pak krip këtu. Edhe këtu shumë fare pak krip. E dini ju që kur edhim krip, perimet nxjerrin ujrat e tyre. Këtu do vendosit që ka pakun, por duhet razuar her pas here që mos të na nxihen patatet, sepse pasaj merë një pamje jo të të nëshme. Aty e fikim. A, është gati? Po, gati është. Se ka mund salamin për ta gatuar? Po, urdhro. Ska përve, ka jatën. Vazhdo. Ja. Që sa qef? Da provosh me të? Ja, ndaj këtu. Just ja, e dha fura sinjalin që është gati. Tani, unë do marrë një tas të madhë. Dhe do bëj gati vezët. Oh, që arome, mirë. Shumë, shumë e mirë. Është pikërisht shorzo ajo që do t'i japë shije fantastike recetës nga Fix. Unë ju akujtoj dhe ju arikujtoj herë pas herë që kur të shkoni në market, të shkoni tek Fix në frigorifer dhe të merni edhe të gjitha po mundët. Këtu, këtu shorzo. Po, shorzo është ai që ju duhet për këtë recetë. Është pak pikant, sepse ka spec. E shikoni, ka atë logon e specit djegës aty, që e daloni shumë thjesht. Në mos gaboj ka dhe një version pa specin djegës, por gjithashtu mund të merë një salqicet e ndryshme dhe mamat që u bëjnë bukë me vete të vegjilve, ndo një tost, ndo një recet, ndo një sandwich, keni ato paketimet edhe me djathim, edhe me salamin parizirë që janë shumë të mirë. Ta fik tani zonja Vilsa? Fike. Dhe ja ku është me ngjyrat e bukura. Ishte një artikull që tregonte për 5 shenjat që i pret një lumturie madhe deri në datën 19 prill. Kemi hyrë në muaj të ri, patjetër që lëvizin pozicionet e planetëve e tjera me radhë dhe shenjat që do ta kenë shumë bardh në këto 19 ditë të para janë. Binjakët. Dielli tek dashi do të ketë efekt të dobishëm në jetën tuaj shoqërore. Do t'ju jap vetbesim, do të ndiheni më të sigurt, madje edhe tërheqës. Mirë. Virgjëreshat, virgjëreshat gjithashtu do të kenë më shumë vetbesim, motivim për të punuar dhe veçanërisht do të jeni shumë mirë në sektorin financiar. Do të jeni të aftë të bëni edhe lidhje kontratash. Vazhdoj me peshoren, dashuria, me peshore janë fakt po edhe artikullin e galuar me dashurin e kishte, aman, sa shumë dashuri për peshoret. Britsjapi ka projekte të mëdha për jetën private dhe familjare në horizont dhe me sa duke do t'jenë shumë mirë këtë muaj. Dhe peshqit në fund, edhe nëse dielli nuk është më në shenjën tuaj, kjo nuk do të thotë se do të vinë ditë të vështira. Në fakt, ju do t'jeni për bukuri edhe në këtë muaj, do t'ju bëjë të lumtur dhe të guximshëm përgjithsisht vendosja yjeve, planetëve dhe do t'jeni shumë okej për t'i plotësuar nevojat tuaja, thjesht kushtojeni kohë vetes. Tani, këtu kam nxjerrë këtë kullese, e kullojmë dhe yndyrën e tepërt, edhe ujrat që mund të ketë kungulli, e të gjithë të e ulim që këmë të atërë? Po, zërë, vëtë. I bërë gati vezët i rahe mirë e mirë. Po, edhe tiganin të tërë. Gjithë këto perime. Edhe në pak krip kjo veza. Pas pak t'ju ledzoj dhe recetën, kam haruar t'o ledzoj recetën e dytë. I trazojmë këtu të gjitha së bashku. Qa tortilla do hani? Asë nuk e vëndë dyshim që do jetë e shkëlqyer. I ka gjithat mira. E ke bërë ti me duar të tua të arta. E ka shoh njërë që bëhet këti. A, u bëkja, zënja Vilton. Madje.
Mirë, dhe tani kemi të gjitha këto keveza. Sa minuta vajte? Vajte në 30 minuta? Mm-hmm. Shumë bukur. Që të lyhen të gjitha perimet me vezë. Duke u lyer të gjitha me vezë, ato marrin një shije të përsosur. Shumë fare pak vaj këtu. Ja. Kaç? Jo. Do dhe në qipë. Ne, shohim prap bashk. Po. Mos ka dashur të ullet pak nxehtësia. Po. E ullim pak temperaturën. Ose një letër fino si për... Kja vë një letër alumini? Po, një letër alumini fino. Dhe momentalisht këto e trazojmë pa frikë. Do ullet anë, qofë se ne nuk e vendosim... Ata vë direkt, po. Direkt. Vedëm të marrë një sekundë. Se ishte brumi shumë i lëngshëm, nuk bëhet kaq shpejt. Do 30 minuta fiks, ndosha dhe 35. E trazojmë momentalisht pa frikë. Mos harroni të shihni recetat edhe në rrjetet sociale. Gjithashtu në YouTube në kanalin zyrtar televizionit Klan, kujtesa e përditshme. Auq, që nxit. Tapën furën. Mirë. Më dolgji, gishtin. Aja, ku është. Hajde më e gëzonë. Tani e shohim këtu. Më duke të të shfikur furra. E fika po të ndezë dhe të vëndë. Po, ndizë prapë. 180, 170 lëre. Kur të filloj këtu anët të na zverdhet, atëherë ne e trazojmë përsëri në mes. Më pas, do t'i vesh dorezat me letër pjeki dhe t'a vendos në furë. Sepse më e sigur t'jam në furë sësa këtu. Këtu du t'a lëm pasaj 20 minuta, se është pak e trashë dhe duhet të piqet. Dhe do të fryhet nga veza, ja shiko, filloj të zjej. E trazojmë këtu nga brënda tani, qife? Ja. Që mos në mbetet qullë, në pranë jo. Ta shojmë edhe recetën, zonja Vjollca? Po. Atëherë lexojmë edhe përbërësit bashk, sepse nuk i kemi lexuar të recetës së dytë. Për të gjithë ata që po na ndjekin edhe duan ta përgatisin tortila me patate dhe perime, bëni gati vetëm një qep, tre patate, një kungull, një specë të kuq, një specë jeshil, 150 gram bizele, 150 gram shorzo, krip, piper i zi, përafërsisht 6 deri në 8 vezë dhe vaj ulliri. Këta janë përbërësit të cilët ju duhet keni gati për këtë recetë, të cila e patë u bë shumë shpejt në dy tigan, njëra me patatet e kungullit, tjetra me pjesën tjetër dhe në fund vezët ato që shtohen. Ja. Tani është okay, po mos haroni ta lyeni mirë me vajë, të jetë komplet si përfaqja e lyer me vajë. Ja, filloj, nuk më del brumë, tani se ta vendosë në furë, e lëmë këshu, sigurisht e do lëmohet sipër. Dhe pamje në finale e shihni në Instagram. Sigurisht, furra duhet i të parangrohëm temperaturën 180 gradë thash, 20-25 minuta. Okej, Katerina. Ja, ta hapa këtë që ta kemë gati. Marrë dhe këtë. Nëse do ta vendosnim, do ta përfundonim. Në zjarë, do të ullim temperaturën, në mesatare, me kapak, do të akthenim, do të vendosim në një pjatë, kur të akthenim kërtojt, do të rëshqisnim, se nuk mund të piqet edhe lartë edhe poshtë njësaj. Pra ndaj unë vendosë të fusë në furë dhe rezultati është i shkëqyrë. Të lumë shindë duart e arta. Falim derit, këto ishën recetat për sot. Dy recetat shumë të mirat, të cilat do t'i gjeni edhe në YouTube, rritheksoj në kanalin zyrtar televizionit Klan, klikojni dhe t'i shihni të kësa gatuani njërën prej tyre, cilën ju të dëshironi ose të dyja bashkë, në është ta mund tjerë recetat që do të zgjidhni t'i bëni që sot. Do doja të thoja edhe një artikull shumë interesant për rritjen e flokëve. Në fakt, pa tjetër që ka vitaminat ose kufizimin e stresit, a thua se kjo është një nga gjërat që bëhet kaq kollaj kur e lexoni për këshilla, më duket si një gjë totalisht e vështirë për t'u bërë. Kur është stresi aty, duhet shumë punë në fakt, nuk ka asgjë për t'u
panikosur, kjo është e rëndësishme, mos na ka paniku, por nuk është dhe kaq e thjeshtë. Megjithatë, ajo që ishte e thjeshtë për rritjen e flokëve ishte përdorimi i vajrave esencial. Dhe vaji rozmarinës dhe i mentes ndikonin në nxitjen e rritjes së flokëve, duke përmirësuar qarkullimin për të mos patur probleme me flokët, me gjëndrat e flokëve, me skalpin, gjitha me radhë. Kështu që keni parasysh shumë për vete. Do ta provoj të më përdor këtë, sidomos rozmarinën e kam dëgjuar shumë që është e këshillueshme për flokët. Tani do t'i jap edhe një lexim tjetër për përbërësve të recetës së parë dhe më pas do të kaloj në studio. Se cilët ishin përbërësit të recetës së parë e shohim tani. Marr edhe këto gjërat e mia në dorë. Ëmbëlsirën zonja Vjollca e bëri, pra tort me marmalat, lule shtrydhe e bëri me përbërësit që shohim në ekran, apo kaloj pak më këtej. Tre vezë një lukë çaj vanilje, pak krip, 150 gram sheqer, 120 ml vaj vegetal, 150 gram kos, që ne nuk ja hodhëm kosin, ne nuk hodhëm ka ta kënë zonjët parasysh, nëse duan e shtojnë, një pako pluhur pjekës, 290 gram miel, 300 gram marmelat lule shtrydhe, dhe në fund 30 gram arë kokosi për dekor. Do ta shihni në Instagram fotografin për të krijuar iden pra se si duket receta. E lyejmë si përfaqen, ja. Po, tu kam mbetur pak marmalat. Do ta lyej me furçe. Po. Si përfaqen dhe pastaj do ta pudros me pak arë kokosi. Këto dy përbërës kanë mbetur. Mirë. Mirë, zonja Vjollca, po ike, fundjavë të bukur. Suksese, kur të vishti këtu, nuk ka shfrorje gati. Faleminderit, faleminderit, fundjavë të bukur, shim. Faleminderit, hanon. Për pak me miell, Katarina. Vërtet? A ti, tani e kapa. Lëre, se sot jam, që kur, jo, më sakt që dje, thash, kush e di çdo më bëjnë nesër, për një prill. Me gjitha të dherë tani, ma gida, qëlloj dhe shënoj me të parën. Gjoni, si e? Nuk filloj aq mirë sot. E, pra dhe mua, s'më filloj aq mirë. I njëti persona e shkaktoj? Qa? I njëti persona e shkaktoj? Nuk e di, për qine këti? Unë? Por atë që të kam artë të zemërën e kam. Edhe jo, por jo, kam biles pak me programin në tatë, se nuk jeni ashtë të durë. Që ka qëtë më? Nuk jeni të durë, aman, ju morët mua dhe biles, flasim respekt, o kuptonë, se ti tani të marrësh mua, jo të marrësh ruminën, mos marrësh mua fare në telefon, edhe në fund fare të ju marrë unë juve, si të mësit një mu këtu, pak të nëse të di unë si të vi, edhe mos të le programin bosh. A, jo, kjo nuk, nëse do mund të lësh bosh, por e para njerë kjo është televizion. A do në hiki, për deshe... E dyta, Romina konsiderohet partnerja jote. Pra, ne kemi komunikuar me Rominën... Më falë, më falë, dhe në presë, në faktisht programi jote. E kupton, nuk jam fare njëri arrogant, po ti e merë për sipër, ti duhet të drejtosh, ti duhet të dish njerëzit që... Unë e di ku është shiftuar, dhe këtu ka një autore, ka një moderatore, ka dy gazetare të cilat... Kanë shumë vite në këtë punë, kanë shumë vite në televizion. Po mendimin tim... Juve ndoshta tani keni filluar të mereni me televizionit. Edhe më falë për munges respektin, ha, po... Mësë ishte klani, së duke isha arfë. Ta them vërtet. Mësë ishte klani edhe unë... Okej, për respekt klani po vise. Po, por ideja është që Romina është partnerja jote dhe u komunikua me Romina nëse me ndoni ju si qitë. Se këfi unë sa u qova, sa hapa syte dhe kisha me një këtu. As ti s'morë dhe ty s'vojt fajta... Por Romina, nuk të morë të? Nuk të morë Romina? Po s'ka lidi kush Romina, unë jam Gjoni, unë jam Gjoni edhe ti do flasës me Gjoni. Dhe i bish, do të rejto është Gjonit. Ja, as Romina, as një tjetër, unë serda Po. Okej, ke komunikuar me Rominën? Kam... Ska lidhe dhe një... Nuk ka lidhe. Tani ti mua kështu mi e prezentuar. Për qa? Qift. Unë e di që jeni qift. Dhe nëse Agida është lidhur... Nëse Agida është lidhur me Rominën, është lidhur duke komunikuar, ej, doni të vini të dy? Po. Nëse ajo konfirmon që doni ju të vini të dy?
A nuk quhet e konsumuar mos jo të dyve? Respekti. Aman, këti bunë shpi? Marrën burin tatë edhe të mund jeftuar me grunë tatë. Edhe unë mos të pranoj? Po jo, të marrë edhe ty. Jo, po më mjafton, më mjafton. Është gjë normale. Jo, për mua jo. Është normale. Për mua jo. Është respekt. Ashtu si marrën ti për mua nëse respektohet bashkëshorti im, jo, është para zlefshëm respekt, se ai është njeriu i pafshin, shumë falënderit. Përbafshim Xhone. Ja, pra paka shumë kjo ishte atmosfera që në mëngjes, unë fakt që kur hapa emisionin e hapa pikërisht me këtë lajm, që Romina ose ka bërë një prill, ose... Ah, okej, okay, e, va, të shi. Aman, po pse më zhite, si e mëna të kishë, në ti. Në falë. Ishte prill, ja, mos më mërë një po të kishë. E kena edhe në gjema. Në falë, në falë, në falë. Jeni çift pra? Po jeni çift. Drejshë e mori dhe sikur e gitet këtë marrë njërin. E të prova pak. Oh, më lodhe. Na kalu i hoqa ato kalorit do që që hëngra. E të shmesh ti e hëngre, këshu që unë fitava. Më gjeti. Nuk e dija hëngre. Jo, në fakt, që kur bëra hapjen emisionit që unë atë kanë dëgjuar më autoren, që unë thash, ore, ose është për një prill kjo që bëri Romina. Jo, Romina nuk ka ardhur. Ose, s'ka ardhur vërtet? Jo, s'ka ardhur Romina Te talen e juve? Jo, jo. Po tash unë nuk e besoj më. Jo. E kam vërtet, është pa mundje, shumë e shkurt. Megjithme në shumë keq. Të shkuara, të shkuara. Faleminderit. Problemi është që unë këtë gjë e kam menduar kur të vinte Romina dhe do mecte. Tani Romina nuk erdhi vërtet. Ngeca. Okej, të ta çoj deri në fund. Sa njerë i mirë jam, s'kam menduar asnjë gjë nga këto. S'keni faj. Mirë, bëjmë përmbajtjen, bëjmë përmbledhjen, se ju jeni të të mërshëm. Mirë si na pride. Mirë se erdhe. Përveç Xhonit që kuptuam që do vinte me Rominën për të treguar historinë e tyre të dashurisë që sapo ka nisur, por Romina nuk ka ardhur se është sëmurë, gjithsesi ne do të vazhdojmë bisedën dhe Xhoni do të na tregojë më shumë se çfarë ka ndodhur përgjatë kësaj jave. Kështu që pas pak me Xhonin, dhe për një pjesë shumë serioze që nuk ka fare lidhje me një prillin, do të jemi me Ned Maton, përfaqësuesi i Ekovolis, për të folur për rijetëzimin e lurës, e këtij parku kombëtar i cili është një prej asteteve më të mira natyrore, më të bukura që ne kemi, që fatkeqësisht nuk ka vëmendjen e duhur, megjithatë ne me anë të shijes të pije dhe Nedit në këtë rast do të përpiqemi të japim atë spunton e parë dhe që i gjithë pranvera dhe vera të jetë shumë e vizituar për lurën. Në fakt, në gjithë kjo ripërtëritje që po mundohen të bëjnë të gjithë ata që e duan mjedisin, do thoja unë këtu, sepse ndoshta jo vetëm Ekovolis, por mund t'jenë edhe qytetarë të thjeshtë që janë bashkuar, më vjen shumë mirë që realisht janë sensibilizuar njerëzit për rëndësinë e mbrojtjes së mjedisit, vazhdimsinë e jetës dhe për kujdesjes që ne duhet të shfaqim, qoftë edhe në gjestet më të vogla, duke nisur që nga lagja jonë dhe më gjërë se kaq më pas lura që ka qenë një mrekulli dhe ka nevojë tani për të rimarë veten. Kjo do të jetë një nga temat që unë doja shumë të shohim në fakt çfarë po bëhet konkretisht bashkë me teleshikuesit. Kështu që shkojmë në publicitet që të mos humbasim më minuta dhe më pas flasim me të ftuarit në studio. Të shkojmë në lurë, me gjitha të ndryshime po bëhen, ndryshime shumë të mira, pozitive, dhe ne do të ndimoj Ned Mato, më fali për ta konfirmuar edhe njëherë tjetër atë që ka unë për shumë le pash në rjetët sociale me Agiden dhe me stafin. Mbjelljen e pishave nga një grup i juaj, organizim shumë interesant. Lura është një nga vendet më të bukura të Shqipërisë, fakti që pyjet shekullor janë kombinuar me liçene kulinarore, për mua është vendi me ajrin më të pastër në Shqipëri. Do të thonë, është një ajër i shëndetshëm, kurativ, që e ndjen më një herë sa po shkon në Lur, që është i veçantë. Dhe, si thua, emrin e ka të madh, është një nga parqet tona që njihet në histori, sepse ka pas të gjithë, si thua, malsinë me pyje të lashta, me pemë deri në 500 vjeçare, që janë armentëm dhe bredha, pisha, robuj,
Dhe kjo e ka bërë lurën një legend. Pati momentet e saj jo të mira, mbas viteve 98-99, u dorzua nga shteti shqiptar, u dorzua dhe nga komuniteti, dhe shumë banda, po i themi, e sulmuan lurën për t'i marrë lëndën drusore që ishte me një vlerë shumë të madhe, sepse është një nga drurët më të rallë që ka Shqipëria. Dhe këtu ndodhi një thuash holokaust natyror, ku masakruan mijëra hektar pyje, dhe u lan trupat e tyre të shtrira aty ku ishin prerë. Për këtë, fatkesisht nuk u dënua askush, do me thëmë pavarësisht se kjo masakrë zgjati në vite, gati 5-6 vite, nuk pati asnjë të dënuar, vetëm një proces verbal me një shumë qesharake 500 lek të reja, që ishte gjoba për një kamion. Ndërkohë 500 lek të reja? 5.000 lek vjetra, ka që është dëmi që kemi marrë nga gjithë masakra mjedisore që ka ndodhur në lurë nga banda të ndryshme që e kanë shfrytzuar, i kanë marrë materialin dhe lanë një shkretëtir në basë. Ajo shkretëtir dëmtoj shumë perspektivën e lurës për turizëm, dëmtoj shumë perspektivën e komunitetit për ekonomi, dhe duke u shoqëruar pastaj me zjarret, solli një holokaust vërtet që e bëri të domosdoshme ndërhyrjen e organizatave mjedisore. Ekovoli se filloi fushatën të gjithë për lurën në 2017-ën, 2016-ën, 2017-ën, dhe u bën qindra aktivist nga Tirana, u bën aktivist nga gjithë rrethet e Shqipërisë, dhe me fidan të grumbulluar në mënyrë vullnetare, në një farë mënyre të lypur nga aktivistët, nga shoqata jonë, filluan mbjelljen masive në lurë. Por kjo është një mbjellje, si thua, më shumë për ta promovuar aktivizmin në lurë, se sa mbjellje siç duhet bërë. Për të bërë, duhet një politikë shtetërore që të inkurajojë fidanishtet shtetërore, ku fidanët të meren pa kosto, ndërsa të rinë të aktivist, student, vullnetar, nga biologjia, historia, gjeografia, të organizohen, bashkë me organizatat mjedisore, si që është Ekovoli, si ka eksperiencë, për të mbjell mijëra hektarët e prera dhe të djegura. Do me dhe nisma jonë ka qenë situash katalizatori dhe shkëndia për të shuar vëmëndje shtetërore dhe politika shtetërore për të mbjell lurën. Lura që të mbjellet ka nevoj për një ndërmarje të madhe, ku përfshihet komuniteti, ku përfshihet shteti shqiptar, ku përfshihet biznesi, dhe në fund pastaj dhe aktivistët që kanë pasionin dashurin për të organizuar gjithçka. Për momentin, një politikë eficiente që ne kemi propozuar ka qenë ngritja një fidanishte në lurë dhe organizimi aktiviteteve vullnetare me studentë degëve të ndryshme për të bërë mbjelljen e lurës në mënyrë, si thua, kombëtare dhe vullnetare. Se kjo funksionon edhe për vetë këta, për shembull, studentët që përmendët ju, është si një lloj praktike. Është një moment frymëzues për vetë studentët, të shkosh në lurë dhe të bësh diçka për parkun më të bukur që vendi ynë ka. Nga ana tjetër, ne kemi konstatuar që mbjelljet me tendera në Shqipëri janë të dështuara, sepse nuk mbillet. Më shumë abuzohet me tenderin dhe për të mbuluar gjurmët pastaj, për atë që nuk është mbjell, në rast në lurës është vënd e zjarri. Sepse dhe ne si organizat me eksperiencë në mbjellje kemi propozuar që mbjellja të bëhet gjithmonë me situash fidanishte shtetërore dhe kontribut vullnetar. Sepse kjo lë pak hapësirë për abuzim edhe hapësirë... Qohet misioni deri në fund në informë. Për të dëmtuar më... A keni marrë në një përgjigje në lidhje me këtë? Jo, është neglizhencë madhe. Në aspektin mjedisor, Shqipëria nuk ka politika mjedisore, fatkesish, nuk ka asë vëmëndje në problemet mjedisore. Buxhetet mjedisore keq menaxhohen, në rastin e incineratorëve është një buxhet mjedisor i cili vendi i duaj për pastrimin e lumenjve që janë plot me mbeturina, për mbjelljen që është 70% e shpëlzuar dhe ekspozuar ndaj erozionit. Kosova ka buxhet në vete për mbjelljen deri në 8 milion euro. Ne nuk kemi kokër leku për mbjelljen e vendit tonë. Pavarësisht se vendi ynë është prerë dhe është djegur katër fishin e Kosovës. Pavarësisht se vendi ynë ka erozion deri në 70% pikërisht nga pjersia dhe rreshjet e shumta, dhe ndërkohë po të shohësh në vendet e shpëlzuara po shëmbet mali. Por si thua, nuk ka pas asnjë ndikim as institucioni i përkatës i ministrisë që duhet të influenconte për politikat e mbjelljes, për buxhetet mjedisore, dhe taksa e ndotjes nuk shkon në mjedis dhe në fund fare bizneset që ndosin nuk paguajnë.
Do me thënë, ata që kanë prejur nuk janë gjobitur. Ata që kanë bërë hecet në lurë, në setë e tjerë dhe i kanë penguar lurës zhvillimi normal ekoturistik, prapë nuk janë gjobitur për dëmin që i kanë sjell parkut. Lura perspektivën e ka të madhe, sepse është, e thamë, është në një lagje, nga lagjet më të bukura të Shqipërisë, është midis Dibërës, midis Matit dhe Burelit, midis Rrëshinit, Mirditës, më lart ka Oroshin. Do me thënë, është një lagje e rallë me njerës shumë mikpritës, sepse aty mbi zotëron tradita dibrane e mikpritjes, njerës bujarë, zemërgjërë, që të ftojnë gjithmonë në shtëpi dhe të qerasin me ato që kanë mundësi. Njerëzit janë, si thua, mikpritës. Ne në fillim kemi pas kontradikta tona me komunitetin, sepse e fajsonim për faktin që kishte marrë pjesë në këtë krim mjedisor, por me kohën gjetëm, si thua, edhe bashkëpunimin, edhe mundësinë e angazhimit reciprok. Ne kemi ndërmarrë një nismë së fundi për, si thua, angazhimin e barinve në mbrojtjen e parkut të Lurës. Do me thënë, shpesh janë barin të ata që për të marë, si thua, kullota të reja me barë të ri, i vënë zjarin pyllit dhe duke dalë jashtë kontrolit ajo djeg masive pyjore të cilat janë pasuri kontare shekullore. Dhe, si thua, për një gabim të vogël, edhe në ndërgjegje, edhe në teknik, shkaktohen katastrofa në Shqipëri dhe së fundmi pati disa zjarë të një pasnjëshme dhe javën e fundit. Madje edhe kur ishim ne në Lurë, kishte prap një zjarë, po prap i qëllimshëm që u ndërhyr në kohë, sepse dhe ne ishim prezent dhe u fik. Barin kanë interesa të mbrojnë parkun, sepse ata, si thua, janë të lidhur me Bjeshkët, me parkun kombëtar. Por ata nuk shohin perspektive ekonomike përsa i përket produkteve që vinë nga puna e tyre. Do me thënë qumshi, gjarpi, djathi. Janë një ardhur shumë e vogël krahasimisht me lodhjen dhe mundin që ata kalojnë. Kështu që ne menduam të mbështesim dhe në përmjet një plani ekonomik turistik, duke përshtatur stanet për turizm. Është ndoshta rasti i rallë në Shqipëri që stanet bëhen pjesë një pakete turistike. Ne i pajisëm ato me panele diellore për ndriçim, se s'kishte ndriçim, shtretër për vizitorët që të kenë mundësi të rinë në stan, dhe ato janë të izoluara, kanë një mundësi të mirë për të akomoduar, dhe shumë turist aventurier, ata që lëvizin me bicikleta, si që ishte para 4 muajsh, para se të fillon të lufta dhe gjithçka, ne aty takuam një grup me Ukrainas, që kishin ardhur me bicikleta, 50 veta, nga Dibra në për Qaflan dhe arritën në lagjen e Koçekut, që është një lagje me stane, dhe ne ja propozuam stane dhe i pëlqyen shumë. Dhe qëndruan të këto? Po, një pjesë të tyre u akomoduan në stane, sepse kanë, si thua, stanet kanë peizazhin më të bukur, janë në mes të bjeshkëve, kanë ato jetën e rrethuar me kafsh, me qente e staneve, me lopët, me delet, me dhit, me gjithë jetën e bukur si një ferb. Do me thënë, kjo është një nga gjërat argëtuese dhe interesante që mund bësh nëse i drejtohesh Lurës? Kjo është një re që ne jemi munduar të lidhim me mbrojtjen e parkut, duke qënë se barinët janë gjithë kohës në bjeshk, ata janë sinjalizusit e parë të zjarëve dhe të dëmeve, të prerjeve, dhe ne kemi zhvilluar këtë lojnisme për të kryuar një ruajtje më të madhe të parkut, por njëkohësisht duke mbajtur dhe traditën e barinëve të vazhdoj, sepse ajo po vjen drejt zhdukjes dhe situash shumë gjëra e mbajnë Lurën pikërisht prej atyre. Në qoftë se ka ushim bio Lura, është sepse ka Bjeshkët dhe stanet, të cilat janë ndër më të pjelloret në gjithë krajinën. Kështë janë thelbësore atje dhe ju keni gjetur fiks burimin e jetës në një farë mënyrë aty. Lura, si thua, që nga emri fishta e thoshte, kush nuk ka parë Lurën, nuk ka parë Shqipërinë. Është, si thua, kartolina e Shqipërisë. Ajo humbi si kartolin, por besimi dhe ëndra jon për ta rikthyer atë kartolin ka vazhduar në 6 vite me aksione të një pasnjëshme dhe, si thua, efekti domino është krijuar dhe nga tuaj që shkojnë mbjellin, efekti domino është krijuar dhe nga vetë komuniteti që tashmë është më i ndërgjeshëm, por ka nevojë gjithmonë për mbështetje, si thua, institucionale nga ministria, nga buxheti shtetëror për mjedisin dhe nga politika mjedisore për zhvilluar Lurën. Lura është padyshim do ishte zhvilluar shumë herë më tepër se Thethi dhe se Valbona për nga habitati, ekosistemet, pasurit. Lura ka, si thua, ujin më të mirë sepse ka me mira kroje, ka
kulota, me kuaj që mund të bëhet turizmi, dhe me kuaj dhe me bicikleta në për disa shtigje, ka bjeshkët e papara, është afër shumë pikave të interesit, afër Urakës, Zallgjoçajt, është mbi kraun e djathtë, mund të ngjitesh mbi Orosh, mbi bjeshkët e Oroshit. Do me thënë, asgjë nuk mungon në Lurë që tjetë një nga vëndet më të prallore për turizm. Asgjë nuk i mungon Lurë, se nëse donit shkoni, shojmë pak bashkë skeden me një informacion të përgjithshëm në lidhje me këtë destinacion. Sytë drejt Lurës dhe bashkë lexojmë atëherë përse duhet ta vizitojmë pak a shumë një ide me të gjithë të mirat që na renditi Enedi, kemi kohën e udhëtimit 4 orë nëse e zgjidhni si destinacion, Tiranë, Rrëshen, Kurbin, Lurë. Me çfarë mund të shkoni? Mund të shkoni me furgon, me furistrad dhe distanca nëse llogaritet në kilometra është 184 km dhe ku mund të flini në Bujtina ose Stane që ishte le të themi projekti më i fundit që garantonte risjelljen e aktivitetit, jetës dhe rregullimit të asaj çfarë ofron Lura dhe tani besoj është më e thjesht që të vizitohet. Periudha ideale është kjo e pranverës, besoj dhe e verës? Sa aty duhet jetë freskët, kështu që shijohet? Lura shijohet në të katër stilët. Në të katër stilët. Do të thënë, pranverë ka magjinë e vetë, në vjeshtë është pyjet e haut, me ngjyrat, në verë gjenë tapete me lule shtrydhe në përbjeshkë, do me thënë, i ka të gjitha mundësit për të bërë një turizm të rallë, një turizm që se bën do të nasë një vënd tjetër të Shqipërisë. Kushtet janë shumë të mira dhe të akomodimit, edhe si tu është mikprite është dibrane, ushimi është po ashtu një nga ushimi. Pak, duhet të mjafton, dhe është dibrane mjafton. Dhe ajrin që ka Lura nuk e gjenë nasë një vënd tjetër të Shqipërisë. Liçenet janë një pjesë prape bukur, pavarësisht se një pjesë janë dëmtuar. Liçenet e Lurës janë 7 liçenet të ralla me ujtë kristalt, mund të përdorës situash edhe për plajë, edhe për shëtitje me kanuat në gjitha mënyrat. Duhet vizituar. Lura duhet parë pa tjetër dhe kjo sezoni me i mirë për të shkuar. Ju falenderoj shumë që na bëtë një panoram të së gjithës edhe të aktiviteteve të fundit. Falemderit vërtet. Do vijojmë të jemi bashkë, do të shkojmë në publicitet në këtë moment, takohemi pas pak. Jemi rikthyer. Tani intervistën e Jonit nuk e di kush do e bëj. Të zuri. Si je? Jo, vërtet si je. Tani e lëm atë. Ti si je, se unë jam mirë. Unë po jam, po e marr veten. Okej. Me Rominën vendose që ta jepje trëndafilin e fundit dhe të mbyllje rrugëtimin tënd në Love Story. Ti japim shans në njëri tjetrit jashtë programit, ta njohim se kena përqim për njëri tjetrin edhe normalisht do kohën e saj për të njohur, ke shumë të drejtë se aty sa do nuk është me ato kamerat, me njerëzit që komentojnë, duhet jetë bezdishme. Nuk e edhe atë kohën të atë, kupton se tani normali jenë ngarkuar me shumë gjena, do në tjesë, do në dhe gjithmonë është njëri të shiku, e shumë e rëndë, nuk është e letë dashurin të i përjetosh. Asë fjallë nuk i thua do të. Ashtu si do në. Ashtu si do dhe si indjen. Ka të mua bitë private, kupton, a do në tjesë, do në. A papë, Gjoni, direktën temë, Gjoni. Baroj të kënën, Gjoni. Baroj në rëndjet, Gjoni të kënën. Nuk e dija e kam Rominën në këto moment, sepse më thanë që mund të kemi në Skype, edhepse ajo ishte me temperaturë, nuk ishte në gjëndjen e mirë shëndetësore, ndaj dhe e ka bërë munges sot, okej, nuk është në regullë. Nëse do të kemi më vonë, më thoni, sepse varet nga gjëndje sa e ti e dije që ishte sot së murë? Pa. Të njoftoj. I qove në një gjë? Jam, pa më rak, jo, atë e dim edhe në Gjermani me imësu njëri diska për ishte smurë, pa më rak. Ne kompost të qojë. Shumë mirë. Qëpar të pëlqejo, Gjoni, ka shumë tek Romina, që mes gjitha vajzëve ajo ishte duhura? Shive, unë kam pëthën shumë herë, shumë ambë. Kërë shëfë Rominën... Ambëlsia. Po, është, ka një diska si më të rejë shumë edhe shumë reale. Dhe në kokën ose trunin, si funksionon, kena shumë përbashkë. E kuptojmë njëri tjetin shumë. Ajo më ka përqyrë. Ne të pak donim të të ngacmonim edhe për një gjë tjetër, për një histori tjetër. Kam i den, po, oke. Po, se kur e kishim këtu Angjin, normalisht në erdi pak keshë, apo jo? Dhe ja premtuam, dhe thanë qëfar nuk do t'i bëjmë Gjonit kur t'vi këtu. Dhe ja, woman power. Re prap në dorën tonë. Ka qënë një histori të ke cila, unë që në bisedën e parë që ne kemi patur këtu, mora sinjalet e para që ti te ka jo anoje, pavarësisht se nuk e themri në intervistën tonë. Por u dukë si kur gjërat po shkonin barë mes ju të dyve, pas ta ju kris, tani që ka kaluar pak ko, me ndonë se ke gabuar, apo ishte gjëja e duhur? Ja, për gabuar nuk kam gabuar. Unë, thjesht kam jof
një vajzë me shumë vlerë, kam njohur një vajzë që më ka pëlqyer. E ke shoqe tani? Çfarë do të thonë shoqe, se nuk është që flasim, komunikosh, të kalosh kohë ndoshta. Nuk jena prish me njëri tjetrin, jo, s'kena pi kafe, s'na ka rast, i thjesht. Keni folë telefon? Një herë mas programit kur mbyll. Ajo është harruar, si quhet? Po, çate jo. Sepse normal, ka pas edhe shumë gjenja kjo situatë, kupton edhe për mua s'ka qenë e lehtë. Ai që vështirësi ka qenë po Anxhin, kush e di ka qenë edhe për mua. Unë e respektoj shumë, edhe kush e di këtë zgjedhjen e kam bërë edhe shumë nga respekti. Se po e respekton tjetrin, nuk i bën kot. Nuk i jep shpresa? Shpresa të kopra. Nuk i jep shpresa. Bi lesi tregon tjetrit respektin në atë arsye, okay, unë këtë diçka nuk e përpalloj dot. Nuk jam gati ose nuk është. Ë? Johnny, çfarë pusi ke dhënë me Rominën se na e vënë çunat që ta shohim. Një rrotullim, nuk e di sa gradë, do të thon sa herë, dhe një puthje pasionante mes ju të dyve. Po, është puthje pasionante shumë. Paktën është e lehtë, mban kollaj. Se duket kështu pupël. E ka peshuar atë ditë mirë. Mirë, mendoj se ky do jetë një kujtim shumë i bukur. Po. Gjatë gjithë rrugëtimit mund të përkufizohet si një gjë shumë e bukur apo një gjë që ca momente nuk duhet ishin ashtu siç ishin. Jo. Do të jetë ndryshe. Edhe në jetë ndodhin ashtu si preti. Edhe mund pëlqejnë këto pjesët, se njëri e them ndryshe. Po s'ke vujt një jetë, nuk e ke aj shumë iden sa shumë vlerë ka kënaqësia, ose t'jesh i lumtur. Edhe unë nga ajo pjesës i kam pas fat vuj, e them këshu, e kupton, e marrë më shumë me dëshirë edhe këto gjenat si mdollin, ose them që hajdini, boni, edhe kush e di del me mirë si ke qenë përpara, ose bosh me i fort, ta themi këshu? Pra ishe hanën e mirë edhe asaj të vështirë. Shdo gjatë atë që ka ndodhur atë i mrena, nga një nga ka heqë petlën. Kushtë ka heqë petlën më shumë? Kushtë ka heqë petlën më shumë? Do një nga vajzët apo juria? Paneli. Që e ka shumë, duket shumë gjëra për të numruar, se s'ka mundësi. Jo, nuk është gjëra, jo, edhe unë vetës, e kupton? Se do... E tani mos i bëj bisht. Jo, bisht, nuk e... E herda të një provokuse tjetër. Okej, edhe vajzat, po. Se... Jo, unë doja emër, po ashtu edhe vajzat, aty janë gjitha të vajza. Ka fatur në një situatë. Jo, nuk e them, sepse është munges respekti, e parja, e kupton, unë kam dalë, kam dhudhë atë e historinë, ka pas situata edhe biles shikohet, po e shikove programi me shumë mirë vesh ku gjoni me ndezë motorin edhe nuk fitët me. Ka fatur në moment që edhe ke bërtitur, po, edhe biles nuk desha me fëgërtit, por jam aji, po më dzefe, nuk shtirem dot, nuk kam qenë asë njerë një person si shtirem. Me Selman? Hëmë, Gjoni. Ata lotët e Selmës, atë natë, edhe pak. A beson si unë se kam pritur? Se ke pyetur? Nuk e kam pritur. A se ke pritur që të reagon të natë formë? Shive, nga një herë njëri ju nuk i beson tjetëri dhe kupton, po kërë e shef emocionin edhe me e shumë mirë vesha është e vërteta i emocionit se të jep, ose është i lujtur, edhe unë si aktor e marë piles kush i di edhe me mirë vesh. Po kujtore në ato lotët mu, jo si vetëm si më pregu, ishte vetëmja situatë kërë pyta vetën kush e di gabova si si edhash më shumë mundësi ta njofë. Ose mundësi mes me e mes asajtë. Po prapë jam shumë i lumtur se unë me Rominën po kalëm një kohë shumë të bukur edhe jena shumë knaqëm. Si ka qenë java, me qënë se tani ju jeni besoj edhe në vëmëndje të medjave, por jeni largë kamerës, besoj lirëshëm. Jashtë emisionit, më rehatë, se tani ju jeni qifti, konfirmuar, mbyllët rukëtimin. Si ka shkuar, e ke shfaqur e të anën të ndër romantike, se pak të ne kështu në athene një intervjistën e që bën bashkë, para ca kohësh, që ti bën gjithë qka për dëshurin? Po, është e vërtet, po kam suar edhe si duhet kesh kujdes. Në mos bën gjithë qka. Duhet kesh kujdes, edhe romantika ka afer. Mësova. Po. Po jo, jam në gjithësi, jam njëri si mundohem t'ja bëjt mirën tjetër, ta respektoj, ta tregoj dashurin e tim, që e kam. Edhe ne aqë sa kena pas mundësi me njëri tim, se është në punë edhe jo, edhe unë kam punë të mija, ta kohen aqë sa kena mundësi, se
jetojmë bashkë. E mirë, tash, avashim, tash këne të jetogeni bashkë, me ka shko, prit. Shikur me dhe njërës, se ka muzikë, nuk e ti që mendojnë. Po jo, shumë shpejt, pse do për... Po, edhe për mendimin tim shumë shpejt është. Të lumët. Nuk i bje, da? Se e kene pikë pytje? Po, kam të pikë pytje në ato që thua. Ti nuk mendoj që mendojnë ashtu. Qa, si e shpejt? Po, do të dojë ndoshtë atë jetoj, edhe pse është shpejt. Ua! A, do të dojë? Ja. Apo ke frikë të marrësh përgjegjësi? Ja, po duhet jesh gati. Okej, mirë, si e gati. Duhet jesh gati, edhe nuk jam gati, se për momentin nuk e njofi mirë të mamë njëri tjetër. Ne nuk kena përjetuar jetën jashtë bashkë. Nga jo, si që unë vetëm nga njofë nga skena, edhe... Një mërë edhe është kushtjet e shqipësive. Po është e sa mundur nga njosh edhe, do më thënë, duhet Gojako në emision për këtë fjallë. Po a gita edhe ti sigur... Si mund pretendon e shqipë bashketoj njerëzit vetëm duke u njohër në një program? Ja, ja, nuk pa. Duhet vite për të njohër. Ne këna ca plane. Ti nga të foje, po. Bravo, do vinë Gjermani, do kaloj dy javë, do shikoj Brandin. Êshtë diskutim që e kemi dhe jashtë bashkë. Duhet të të pyes për diçka, për një mardhënje miqësore që ti kishe me Kristin, duke shënë se ju ishte të dy djemët që do të gjenit dashurin aty. Kristi u largua, ke folur më me të? Pas largimit? Shumë pak. Je dakord për mënyrën se si reagoj, si veproj? Përgjigja ime do jetë shumë diplomate. Unë mendoj, çdo gjë që bëhet për ty në jetën tënde, mos harro pse je ku ke arritur, nga ç'a ke arritur atje. Edhe ti je në një situatë si kjo, unë të dy anët i kuptoj. Se atje mrena atje nuk është e lehtë, edhe ti je pak prapi i vërtet, edhe ta marrësh atë vërtetësin tate, pa ta ulur tjetrin, ose pa ma ul vetën tate në atë mënyrë kush je ti, është shumë vështirë ta marrësh atë peshën. Për mendimin tim, ai do zgjidhi për veten e vetë, se unë jam kush jam, ai kush është. Ta them tro çfarë, nuk më intereson. Nuk më intereson sepse ai do shikoj jetën e vet, unë do shikoj veten time. Mu më vjen thjesht keq se kena jena lidhur në një shoqëri me njëri tjetrin. Kalon 5 muaj me atë, na don ti as don. Kaluat kohë bashkë dhe ishit pak a shumë pranë të njëjtin rol, ishit në të njëjtën situata, ishit gati edhe për të sulmuar edhe për të dashur, se nuk keni qenë vetëm. Po e kena majt respekti me njëri tjetrin, kjo më ka pëlqyer. Nuk e kena ul njëri tjetrin, edhe prapë si ishim të thumbuar le të vajzat. Unë atë s'kam diçka të keq. E them këshu, asjerë. Edhe unë po e takoj, jena si shok. Edhe shok dërim. Nuk e vëndyshim që mardhënja juaj mund tjetë shumë e mirë. Thjesht doja të dje një përshtypje tënden për mënyrën se si a i la lojën, po të bëjqua i lojën, ose programin. Si për programin, si për atë. Ishte djallë shumë simpatik, ma më pëlqente, ishte si më ndryshë. Kisha qef të shikoj në gjitha të tibin, lullet, ati cipër. Dhe shkonte, kupton, dhe ishte një moment kështë djallë ati. Dhe shojmë një video, më thonë regjia që kemi një video gatit për të par nga Love Talk, do shta, të shojmë pak bashkë. Ka video ka regjia. E këta janë mispreza. Po ca zemra ndej që bëhe në drejtim tuaj, ca zemra me tuaj. O, dashurin e... Jo, nuk e pranoj. Duat e quna ta ka gjojnë sa fedhë, ikat dhe... Jo, jo, dashurin e ime, kjo është dashurin e ime. A për qënë që je dashurin e... Dhe të marri marri të shumë. Dhe marri dhe më shumë. Dhe marri që po të nështë të marri, është të një. Dhe të shumë. Oke. Dhe të zemra ndej që bëhe në drejtim... Dashurin e ime i se enit. Pa. Po, pse? Se kam shumë gjanë. Po mirë, dashuria ime i thua, të gjithë veti dhe mua më the që parë. Dhe të gjithë ti kemi me vrapët. E da unë dhe e me vrapët. Po jo, kam edhe zemër, i them njerëzit, e kam këshu, e kupton, nuk e di, unë mendoj e zbut. Ke kryuar më rëdhën jetë mirë, do me së. Mirë, atëre, me që se gjithë i thua zemër a shpiti, por o minës ti i thua, da një fjallë që. E ka vetë majoste? Jo, shpirt nuk i them qdo njerit, se shpirt i them Rominës, edhe jetë. Shpirt që nga Romina. Dashuria. Zemër është më shumë si shprehje. Po mos ka arritur tek dashuria. Shpirt. Po më shumë. Pak më shumë. Edhe jetë është ajo kur jetë është skamë. Aty ku vendoset. Më shumë se ai vë ka pak historive të tjera dhe bravo, do kalojmë jetën bashkë.
Exact. Mirë, pas ka e të Romina Goxha duke shkuar tek niveli i dytë i lojës. Do shkojmë në publicitet dhe do të takohemi pas pak për sëri bashk. Vioni që ndronë në mene, na kanë betur edhe pak minuta për të shijuar këtu në Shije Shtëpie. Dhe ndërkohë po dëgjonim të gjitha këngët e mundshme që kanë emrin Johnny në përëndësi dhe mes të cilave është edhe kënga e famshme Johnny, Johnny. Yes, papa. Dhe i dinte Johnny të gjitha këto këngët. I kam mësuar. Po pse i ke mësuar kaq shpejt këto fëmijëve? Po tu i këndu gjithë ditën njerëzit me mua. Aha, ta kanë kënduar të tjerë. Ma kanë dhënë si dhuratë. Oj, lastuar i Johnny. Faleminderit shumë si presni gjithmonë aq mirë. E ne do i sugjerojmë një destinacion Johnny, sepse ka qëndruar gjithë këto muaj në Shqipëri. Ka vizituar disa qytete kryesore të Shqipërisë, por një gjë të veçantë për këtë djalë që është rritur në Gjermani, çfarë mund të ishte? Shqipëria e gjitha është e bukur, domethënë s'ka pllëmt Shqipërisë që nuk është për t'u vizituar, por Veriu është më pikant në aspektin e peisazheve të bukura, të egra. Domethënë Shala mund të ishte një vend që duhet ta vizitosh komplet. Lumi i Shalës dhe gjithë bukuritë që vazhdojnë deri lart në thet. Peshkopia është një nga krajina e Dibrës që mbahet për mikpritjen dhe ka të gjitha bukuritë e përmbledhura që nga mali Korabit, te liçenet e Kasnisë, edhe Ujvara, por që Shala dhe Peshkopia do ishte Shali më i mirë që duhet i sugjeroj. Është sigurt që e mban më. Atë Shali është po, lum. Shali. Për Peshkopin merr mua në telefon. Çfarë? Okay. Se shikoj emisionin prapë. Ose. Çfarë tha ky fund Shali? Në YouTube. Por realisht janë vende ka kaq shumë neve mundohemi në programin ton që cilëm tek rubrika ide për fundjavë, destinacione që edhe të shikuesit veçanërisht për të premteve, i cilëm që ata të dinë çfarë të bëjnë të shtunën, të dielën, të udhtojnë dhe të zbulojnë edhe vende të reja. Të shijojnë të gjitha mrekullitë me thjeshtësinë në fakt që e karakterizon Shqipëria dhe e gjitha mikpritja shqiptare. Faleminderit shumë, faleminderit që erdhët. Shumë kënaqësi. Ju përshëndesim dhe ju urojmë një fundjavë të bukur të gjithëve. Do takohemi përsëri të hënën. Të jeni mirë. Gëzuar një prillin. Mirpafshim. Gëzuar një prillin.